Deputetët e VMRO DPMNE-s dhe Koalicioni për Maqedoni më të mirë, siç thuhet në një komunikat, u bëjnë apel deputetëve të shumicës qeveritare që të heqin dorë nga debati dhe të votohet rreth propozimit të qeverisë së Republikës së Maqedonisë për ndryshimet kushtetuese, duke shtuar se ata nuk do të votojnë për ndryshimet të kushtetutës. Deputetët e VMRO DPMNE-s dhe koalicionit kanë shprehur bindjen e tyre se ndryshimet e propozuara dhe amendamentet e kushtetutës nuk do të kalojnë në Kuvendin e Maqedonisë dhe me këtë qëndrim e kanë njoftuar udhëheqësinë e VMRO DPMNE-s, ku një zërit kanë konfirmuar pozicionin e tyre se do të votojnë kundër ndryshimeve kushtetuese. Gjatë ditës së tretë të debatit për nevojën e qasjes ndaj ndryshimeve kushtetuese, deputeti i partisë Grom Panceminov ka propozuar një amendament kushtetues që parashet përdorimi brendshëm i emrit Republika e Maqedonisë së Veriut, të filloj të zbatohet pas hyrjes së vendit në Bashkimin Evropian dhe pas finalizimit të gjitha kapitujve të marrëveshjes. Ai ka ftuar liderët e mazhorancës dhe opozitës që të arrihet konsensus kombëtar. Da opredelime rokovi i uslovi, të përsaktojmë afate dhe kushte ku zbatimi i këtij ndryshimi të emrit kushtetues për përdorim në organizma ndërkombëtar të vlej pas ratifikimit të marrëveshjes me Greqinë në Parlamentin Grek, si dhe ratifikimin e kapitullit për inkuadrim të Maqedonisë në NATO. Pas 27 viteve, mezi kemi arritur të lidhim dy palët dhe nëse hapim një proces tjetër, rreziku që ta lëshojmë këtë mundësi do të jetë shumë i madh, ka replikuar ministri i jashtëm Dimitrov. Odvej givrëzëfme dvata kraje. Mezi lidhëm dy anët dhe mendoj se nëse hapim proces të ri të negociatave, rreziku të lëshojmë këtë shans, ne dhe fëmijët tanë do tjetë shumë i madhë. Deputeti i Bashkimit Demokratik për Integrim Branko Manjulovski u shpreh se është mirë të jepet amnisti për deputetët e VMRO DPMNE-s që do t'i votojnë ndryshimet kushtetuese, se sa të dështojë marrëveshje prespës me Greqinë. Mirpo në paraqitjen e tij në foltore të kuvendit, deputeti i BDI-s Ertan Grubi ka theksuar se qëndrimi i Manjulovskit nuk është qëndrim partiak, por personal. Jam shumë i ngazlyer të ndëgjoj mendime dhe ide nga më të ndryshmet, nga cila do të qofë parë, por sa i përket Bashkimit Demokratik për Integrim, i vetmi pajtim midis nesh i cili mund vije, është pajtimi në Bruxelles dhe asnjë tjetër. Pajtohuni me vetë vetën që nuk ka rrugë tjetër përveç integrimit NATO dhe BE. Për diskutime janë të paraqitur edhe disa deputet dhe mbetet e pasigurt nëse kjo pikë e rendit të ditës do të përfundojë nesër apo siç është vlerësuar të premten.